Rama nuk u dha përgjigje shqiptarve se kush e ka paguar qëndrimin në resortin luksoz në Wild Bed Cruise-in legendar, dikur një perl e familjes mbretërore bavareze, Wittelsbach, dhe një liç për carët rus dhe perandoreshat austriake. Fakti që kam dalë në fotografi pranë resortit legendar, bashkë me gazetaren e njohur gjermane Gisela Freisinger, nuk do të thotë që kam qëndruar aty. Jo, un kam qëndruar me familjen në qytet, në Myni. Dhe kam kaluar një orë në zonën liçenit Tegenze me gazetaren për rubrikën e saj të njohur me personalitete të ftuara për një bashkëzbedim në natyrë. Kështu që në vend se të shkoni deri tek ligjat dhe carëve dhe perandoreshave, qeni një përkthyes dhe mos shikoni vetëm fotografitë. Me batuta ala foltore, Edi Rama njoftoi dje shqiptarët se paratë e taksave të tyre i kishte shpenzuar për të udhëtuar drejt Mynihut, për të dhënë një intervist për hallin e ti, për të pastruar imazhin e ti të nxirë nga krimi dhe korrupsioni. Jo, unë nuk njoftova këtë dje. Kush më dëgjoi dhe desh të dëgjonte, dëgjoi qartë që shpjegova se kam udhëtuar në Myni me një bilet ekonomike 325 euro të kompanisë Lufthansa, së bashku me gruan dhe me djalin e vogël. Rama nuk u dha përgjigje shqiptarve me paratë e kujt ka zhvilluar udhtimin e fshehtë me charter, që vetëm karburanti i kushton 120.000 euro. Po unë e tha shumë qartë, edhe se si, edhe me këtë kam udhëtuar, dhe madje shpjegova edhe aritmetikën e 120.000 euro dhe karburant për një fluturim. Në bazë formulës, 1958 karrige, për 5.004 delegat të ullur me dorën lartë. Sot po e pyesim për sëri Edi Ramën. A ka udhëtuar ditët e fundit me charter në drejtim të Suedis? Kush i ka paguar parat e këti udhëtimi? Suedis, po tani Suedia ku hyntë. Qëtive ka një udhëtim Suedi me një intervist në Myni. Jo, unë nuk kam udhëtuar në drejtim të Suedis. Si do qoftë, çështja e pagesës këti udhëtimi imaginar, zuhet lënë pa uzbardhur. Pra ndaj duhet pyetur urgjent, a i që i uli 5.004 delegat imaginar në 1958 vëndet reale të pahajtë kongreset. Vetëm për luks, në 8 vite, Edi Rama ka shpenzuar 798.3 milion euro nga parate shqiptarve. 8 vite fluturime, her 5 humbje, shumëzim për 7-2 blinduara, her 7 brava, pjestim për 22 vare, bëj një teneqe të ndarë më dyshë, që u duhet varur në qafë nga demokratët e arsyeshëm shqiptar të dytë marrëve që e kanë marrë peng Partinë Demokratike për interesat dhe për pazaret e tyre krejt personale.